Në një kohë kur kanë mbetur vetëm 5 ditë nga vizita e atit të shenjtë, konferenca e peshqvënore e Shqipërisë publikon programin e plotë të vizitës së Papa Franciskut në Shqipëri. Papa pritet të arrijë në vendin tonë rreth orës 9 të mëngjesit në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza, ku do të pritet nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe disa përfaqësues të Kishës Katolike. Në orën 9:30, presidenti i Republikës Bojani Shani do të pres Papën në një vizitë kortezie e cila do të zhvillohet në oborrin presidencial. Ndërsa gjysmëorë më vonë, Papa ka planifikuar një takim me autoritetet e vendit e cila do të zhvillohet në sahën e pritjes së presidentit. Ashtu siç pritej, mesha e shenjtë do të mbahet në sheshin Nën Tereza, ku fillimisht do të kryhet predikimi i atit të shenjtë, lutja e Engjëllit të në Zot dhe do të përfundojë me fjalën e atit të shenjtë. Po në këtë shesh në orën 11, Papa Francesku do të kremtoj meshën e shenjë së bashku me 2 kardinal, 18 i peshkvinj, 220 meshtar, 10 seminarista dhe 4 diakon. Për para altari do të vendoset një grup të sëmurësh për të cilën Papa Francesku tregon një përkujtesje të veçantë, disa të rinj nga diocezat shqiptare, kosovare dhe malizi, si dhe disa të ftuar nga Kisha Katolike. Ndërta zyrtar të lartë shtetëror, përfaqësi diplomatike, besimtar, dhe persona të afërt me kishën, si dhe të gjithë besimtarët dhe dashamirësit që kanë dëshirë të jenë pranati të shenjtë. Rreth orës 13:30, Papa do të takohet për një drekë me i peshqvinj shqiptar dhe me shpulën papnore në nunciaturën apostolike, në mjediset e së cilës do të takojë dhe ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri me një grup bashkëpunëtorësh të tij në ministri. Duke vlerësuar bashkëtesën fetare në Shqipëri, Papa do të takohet në orën 16:00 me krerët e besimtarëve musliman, ortodoks, bektashin, katolik dhe protestant. Pas takimit me krerët e feve të ndryshme në Shqipëri, Papa Francesku do të kremtojë lutjen mbretërore rreth orës 17:00 në katedralen e Rishon Palet në Tiranë, ku pritet të marrin pjesë rreth 800 meshtar, motra, rregulltar, si dhe përfaqësues të lëvizjeve laike në Shqipëri. Ndërsa takimi përmbyllës i vizitës së Papës do të bëhet me fëmijët e braktisur të qendrës Betania dhe njësër personazh të qendrës Bamirëse në Bubsh të Tiranës, rreth orës 18:30. Takimi i cili do të zgjatë rreth 1 orë për të kryer më pas ceremoninë e largimit të Papës në orën 19:45 në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza.